Do doja që diskutoja pak me dy fermerët që janë aktualisht në televotim. Niko dhe Rigelsa, ditën e hënë nuk arritët që të superonit sfidën e Agajit. I shpëtuat eliminimit të së hënës, por njëri prej ju të dyve sonte do duhet që të lërë garën. Publiku sigurisht që ka votuar gjatë tyre ditëve se kë doni të shpëtoni, duke dërguar 1 deri në 5 mesazhe dhe ky televotim vazhdon të jetë i hapur dhe për pak minuta. Po ndoshta si për të dhënë edhe atë shtysën finale, ndjekim pak një klip me gjithë argumentet që ju vetë keni dhënë se pse duhet vijoni rrugtimin tuaj. E ndjekim dhe kthehemi me diskutimet. Të më votoj sepse jam e re, mund të sjell një lloj ndryshimi këtu brenda, diçka të re për të parë, ngjarje që kam përjetuar të ndryshme, një mis që lufton ndaj atij stereotipi që është që misi është e bukur. E kam parë veten më shumë si luftëtare se sa mis. Besoj që çdo femër ka një kuror në kokë, besoj që të gjitha jemi mise ose mbretëresha. Vjen shumë keq që nuk ka pasur sfida individuale ku mund të tregoja ato pjesë të karakterit tim, ku del inati, ku del ajo kompeticioni, vullneti me fitu, nuk jam rritur në shtetin tim. E shikoja këtë format sikur një fillim për t'ja shpërblyer në një farë mënyrë prindve të mi, gjitha të lodhjen që kanë pasur, të sakrificat që kanë bërë, gjithë besimin që më kanë dhënë. Do më shofin në sfida të ndryshme, do shofin një Niko më fani. Duhet që ndroj këtu sepse do ketë sfida dhe më të mdhaja dhe do më shikoj në vështirësira që jashtë nuk do kishin mundësi të më shikonin. Janë në time shumë ndryshe nga atë që kanë konceptuar, po mundohem të janë zjerë në të gjdo mënyrë publikut. Një Niko fani dhe një Niko sfidus. Dhe me zi po pres të shikoj një Niko gatshëm për sfida lojrash dhe sfida njerëzore. Mendoj se kam më shumë uri të sari Gelsa për sfidat e reja. Po, i tërgoj një anën time shumë personale, kam shumë akoma për treguar dhe me zi po pres të shëndroj, që të them sa të ndodhe dhe këtë truri plot në gjyra pastel. Fermer, nga një anë kemi një Rigelsa që do të tregoj që nuk është vetëm një vajzë e bukur që mba një kuror, dhe që është përballur vazhdimisht me paragjykime të ndryshme. Dhe nga ana tjetër kemi një Niko që do të tregojë ngjyrat e tij të vërteta, ato që vetëm miqtë e afërt e njohin. Dhe po ashtu me një uri, sikur sa i vetë u shpreh më të madhe se sa Rigelsa. Tani unë dua një koment të shkurtër nga fermerët e tjerë që janë aty. Nëse e kam pasur dhe ata këtë lloj qasje ndaj jush. Robert. Patjetër. Do kisha dashur me ditë nga të dy sa kohë ju duhet. Sa ditë ju duhen për na treguar këtë që po thoni? Valeriko. Ska gjë, unë thash emrin e Roberti, po nuk ka problem. Valer, po, vazhdo, nuk ka problem. Do kisha dashur me ditë nga të dy sa kohë ju duhet për me na tregu këtë që po thonë klip. Në fakt, Valeri e ka këtu që keni pas mundësi ta tregonit deri në ditën e sotme, kështu që... Dhe kjo është një pyetje shumë e vlefshme, sepse dy herë radhazi ju jeni pozicionuar dhe të fundit si të preferuar të publikut. Dhe sa kohë mund t'ju duhet që të arrini ato qëllime për cilat ju pretendoni që jeni futur aty brenda? Flas personalisht... Po, Niko. Unë këtë javë, do më thënë nga e hëna, kam filluar të aktivizoj veten në shumë gjëra dhe kam parë dhe vetë diferencën nga java e parë të kjo javë. Si edhe me fermerët e tjerë që kam bashkëbiseduar dhe ato kam parë një diferencë të këmua që kam filluar, jam aktivizuar, pra mendoj që kjo pjesa që kam thënë aty ka filluar gja. Tani nuk e di për Rigelsën që do thot, po tek mua ka filluar ndryshimi. Pak të mund e vretek vetja. Rigelsa. Përshëndetje, Firalba. Përshëndetje, ke qënë jo pak herë epiqëndra e diskutimeve aty. Qëfar mund të duhet më shumë se kaq që të evidentohesh dhe të regosh gjithë karakteristikat për cilat i ke ardhur aty brënda? Ishte edhe vetë, kam qenë në qendër të shumë debateve, sulmuar vazhdimisht, pra ndaj kam dëshirë të shfaqem në dinamika tjera, si në sfida, si në punë të femës. Qfar të ka frenuar? Jo, realisht, nuk është se ndje me frenuar, thjeshtë
Dinamikat e lojës për momentin i shoh gjithmonë të njëjta. Domethënë nuk është se ne kemi bërë ndonjë sfidë ose ndonjë gjë më ndryshe ku un kam mbetur pas. Un gjithmonë kam qenë me hapa të tjerëve, domethënë çfarë kanë bërë të tjerët, kam bërë edhe un vet. Mhm. Kjo që nuk e shoh këtë ndryshim me fermerët e tjerë realisht.